Pastaj, synet është t'i lajmë duart deri te nyja këtu. Synet është, kuptohet, kjo është më ma synet, më ma e fort, apo më te përkërkohet për personin i cili ka qenë në gjumë. Nëse për shembol nuk ke qenë në gjumë, synet është, por nëse ke qenë në gjumë, edhe e që u prej gjumit, kjo do më thënë është kërkohet pakës më tepër. Pse kemi hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmeton Buhariu dhe Muslimi, teksti thot është i Muslimit, ku pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam thot kështu: Idha istayqadha ahadukum min nawmihi, kur të zgjohet dikush prej jush prej gjumit, mos i fut duart e ti në enë, derisa a i t'i laj tre herë. Ju tash në të habiteni mos i fut në enë, por ne nuk i futim në enë. Këto fjala është do më thonë për rastet kur nuk kemi ujë, bje fjala, apo kur nuk ka ujë të qeshëm nuk ka. Edhe normal do më thonë të jetë herësirë të veprojsh derin vonë, unë e kom bërë një përshemë alë kohën ku në fshat nuk kemi pas qeshëm. Nuk kemi pas. Edhe si? Me kova. E tash kuptohet, po ka pas raste ku edhe nuk kanë pas diçka përshemë e vogël që është ta futja, edhe pas të përshemë edhe në një saf e vogël. Nuk ka pas. Edhe si? Ka raste edhe të tila dhe ka do thënë djetarët që apën sëqarime se si duhet me vepru. Kryesore, do më thënë, mejroshte të lahën durët deri në nyje këto, sidomos për personin i cili zgjohet, prej gjumja dhe merë abdis. Pse thot, fejnëhu la jedri ejnë batët jeduhu, për jameri sallallahu alai sallam e vazhdojnë hadithin, nga saj, do më thënë njeri ju nuk e din se ku i ka patur duart e veta gjatë gjumit. Vetëm për ilustrim tani ta përmendim diçka, thot dikush e paha përbuz këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka thonë, mirbe, ku i kum pasur në durët, ku mund t'i kem patur durët une, edhe me përbuzje. E tregohet se ki person, kur paha vdek, edhe i kanë mbet duart atje ku nuk duhet t'i jesën. Keni parasysh, dhe më thamë. Prandaj, njeri ju kur të zgjohet për gjumit, si do mas për gjumit, aj synet është kur në rabdes t'i laje duart tre herë dheri në njëjë.